Përshëndetje, sot do ju tregojmë se si të krijoni një website të thjesht nëpërmjet Site Builder. Si fillim, hapim panelin e kontrollit ku do të gjeni Site Builder. Do të dhëna ju kanë ardhur me email në momentin që keni hapur llogarinë pranë nesh. Pas e të bëjmë identifikimin, do të klikojmë ke ikona Site Builder. Ikona ndodhet në fund të panelit. Zgjidhim domenin. Dhe tani jemi gati të modifikojmë website-in dhe përmbajtjen. Atëherë për të modifikuar çdo element, mjafton të klikohet elementi dy herë dhe mund të modifikohet direkte duke shkruar online. Njëta gjë edhe për logon. Njëta gjë edhe për çdo element tjetër në brendësi të faqes, si për tituj, butona dhe imazhe. Për modifikimin e imazheve, mjafton të klikoj dy herë ke imazhi, ku do na shfaqet kjo tabelë. Në këtë tabelë kemi mundësi të zgjedhim një imazh tjetër ose të ngarkojmë një nga kompjuteri jon. Duke klikuar upload new picture, kemi mundësi ta zgjedhim nga kompjuteri jon. Presim sa të ngarkohet. Zgjedhim. Në këtë mënyrë ndryshon imazhi. Pasi të përfundoj modifikimet në faqen e parë, mund të shkojmë ke faqet e tjera. Dhe kjo bëhet thjesht duke klikuar në faqen që dëshirojmë të modifikojmë. Për shembull ke About. Klikojmë Save Draft për të ruajtur ndryshimet që kemi bërë deri tash. Dhe këtu kemi faqen për ta modifikuar. Këtu vendosim materialet që kemi përgatitur përpara. Të ndryshojmë përmbajtjen. Dhe gjithashtu dhe foton. E njëta gjë bëhet edhe për faqen kontakt. Në faqen kontakt kemi edhe opsionin e hartës, cili mund të vendosim duke ngushtuar pjesën e kontaktit. Ngushtimet e elementëve mund t'i bëjmë duke i tërhequr në cepat e tyre dhe duke vendosur elementin maps që ndodhet sipër. Për të specifikuar vendodhjen e saktë të hartës, mjafton të klikohet dy herë harta. Tek Advanced të zgjidhet adresa e dëshiruar, për shembull Tiranë. Do të shikojmë që harta ndryshon, edhe në qoftë se duam të ndryshojmë adresën ose ta përcaktojmë më sakt vendosin, tërheqim ikonën e hartës në pozicionin e dëshiruar. Dhe japim apply. Gjithashtu mund të modifikojmë edhe pjesën e formës kontaktit, ku mund të shtojmë fusha të reja ose të modifikojmë ato ekzistuese. Për të modifikuar fushën e kontaktit, mjafton të klikojmë dy herë ke fusha e kontaktit. Këtu do na shfaqen gjithë fushat, ku neve mund të specifikojmë për shembull në vend të shtetit numri i telefonit, emaili, emri. Kemi edhe mundësinë ta modifikojmë emërtimin e çdo fushe. Gjithashtu edhe të butonit submit mund ta bëjmë dërgo. Dhe shohim që fushat janë modifikuar, mund të shtojmë edhe të tjera. Qyteti. Kjo ishte pak a shumë për faqen e kontaktit. Mund të na duhet të krijojmë një faqe të re përveç Home, About dhe Contacts, dhe për ta bërë këtë gjë, mjafton të klikojmë butonin e djathtë ke hapësira menus dhe të klikojmë New Menu Item. Këtu do na shfaqet kjo tabela, të cilat mund të specifikojmë faqen që ne duam të krijojmë. Për shembull, shërbime.
mund të zgjedhim edhe cilën faqe të kopjojmë, për shembull about dhe klikojmë add. Atëherë do shikojmë që faqja shërbime është shtuar dhe është gati ta modifikojmë si më parë. Japim save draft. Dhe mund ta fillojmë ta modifikojmë. Në momentin që website-i jon është gati ose mendojmë që të jetë gati për të publikuar online, mjafton të klikojmë butonin publish që është këtu sipër. Dhe më njëherë, për pak sekonda, website-i do publikohet kë adresa juaj. Pra, po të shkojmë kë adresa jon. Do të shohim që sajti që shfaqet është ai që modifikuam më parë. Kjo ishte një guide e shpejtë për të krijuar një website të thjeshtë nëpërmjet Site Builder. Gjithsesi, ju ftojmë që të testoni sa më shumë dhe të praktikoni më shumë me shërbimin për të krijuar gjëra më të veçanta dhe më profesionale.